Jo, e kam në rakon këtë teci që po ndërtojt këtu në zonën e Rostovecit, që ka impakte këtë gjithë dhe këtë zona juaj. Pra, kjo është një zonë bujqësore, pra ju parësore keni bujqësinë dhe blegëtorinë. Në rregull, dhe që të kthehen dhe fëmijët duhet stimuluar nga shteti dhe bujqësia, blegëtoria, ekonomia pra që ju mban. Në rregull, tani vjen kryeministri me kryetarët e bashkisë zonës me deputetët. Para X vitesh na gënjej na thon kjo është Toskana e Shqipërisë. Dhe unë mund ta konfirmoj që është Toskana nga ngjyrat, unë kam jetuar në Itali, kam studiuar andej. Dhe kur vi në pranverë, kur shikoj ullishtet, shikoj bimësinë, them sa me fat jemi. Por vin shikon njerëzit këtu dhe janë në ditë pikës dhe janë duke larguar. Tani, si mund të vish dhe të bësh teci në zonën bujqësore e vetmja zonë që ka ngelur larg naftës e pandotur dhe ti do ta ndosësh dhe këtë. Tani, a ka impakt drejt për drejtë kjo? Ka impakt. Ka impakt negativ, vre. Ajo është një burim energjie leku për privatin dhe për ata që kanë bërë marrëveshjet dhe nuk ka asgjë të mirë për juve. Kjo, unë mendoj, unë të flas si arkitekt, si profesionist që e njoh problemet e ambientit, por edhe në kundërshtim me mashtrimin që na bën qeveria. Qeveria jonë thotë që ka bërë marrëveshje që nuk ka me energji mendoti, pra me gas, ne jemi vënë me diell, jemi me fat, kemi burime ujore, ç'pun kemi ne. Ka dhe natyra, po ç'pun keti të ndotësh zonën e bujqësisë me ndotjet dhe të prishësh ekonominë dhe shëndetin e zonës. Kështu që këtë po e ngre për në vëmendje sepse di që ju do ta keni patjetër interes dhe sa më shumë na mbështesni sepse këto janë gjëra që do ndalojnë, nuk ka punë më Shqipëria me ndotjen, do t'japi rëndësi bujqësisë, blegëtorisë, turizmit.